Përshëndetje të dashur fëmijë. Jemi në lëndën gjuhë shqipe, klasa e dytë. Tema në vazhdim është katër shoqet, një tregim. Nga titulli, çfarë kuptojmë? Katër shoqe. Pra, që në titull ne e kuptojmë se tregimi jon do na tregojë një ngjarje për katër vajza, të cilat janë shoqe me njëra tjetrën. Po le të shohim. Katër shoqet i shohim këto katër vajza? Ja pra, këto janë personazhet e tregimit ton. Për këto katër vajza do të flasë tregimi jon. E lexojmë së bashku atë? Të shohim se çfarë do të zbulojmë për këto katër vajza. Fillojmë. Livia. Livia ka tri shoqe shumë të ngushta. Shoqet e bajameve. Që në vitin e parë të kopshtit ishin bërë të famshme, sepse mjaftonte që njërës nga të katrat i dhenë të fyti, që t'ja ngjiste me një herë të tjerave. Në klasën e dytë, që të katërta, u deshti hishlin bajamet, kështu të gjithë i njohën si Livia, Bella, Eliza dhe Roza, katërshja e bajameve. Vazhdojmë. Livia është e hollë si kuq dhëmbësh dhe e vogël në trup, me syze, me flokë bjond, shumë të shkurtër dhe aparat për dhëmbët që të mos i rritem të shtrëmbër. Bella është pak e gjatë, por vetëm pak fare. Flokët gështej i rrethojnë fytyrën dhe është rumbullake si top. Vazhdimi. Eliza është shtat lartë, me një bishtalec të gjatë e të zi dhe merret me sport, por asaj nuk i pëlqejnë sportet në skuadër, sepse është e ndrojtur. Sa suhet dhe bëhet flak e kuqe si qershi, preket shpejt për gjëna më të vogël. E katërta është Roza. Ajo është e gjatë, e fortë si luan, flok kuqe dhe shoqet ende nuk kanë mundur t'i gjejnë qoftë edhe një cent të vogël, sepse është casitej për e përsosur. E di gjua tregimin fëmi? Qfar kuptuam? Për qfar flet kjo tregim? Pra, në këtë tregim, bëhet një përshkrim i këtyre vajzave. Qfar i lidh ato me njëra tjetrën dhe pse ato quhen shoqet e bajameve? A e kuptuat këtë? Besoj se ishte e qartë gjatë tregimit. Po mirë, le të shohim në vazhdim. Me rubrikat që do të trajtojmë, me do zbërthejmë hapasapi se çfarë tregohet tek tregimi jon. Njëherë fjalët e reja. I famshëm, e dini ju çfarë do të thotë i famshëm fëmijë? I famshëm. Kemi dy variante. Dua ta gjeni ju. Kush quhet i famshëm? Një njeri punëtor apo një njeri i njohur? I njohur për punën e tij të veçantë, për talentin e tij të veçantë dhe kështu me radhë. Si mendoni? Jam e sigurt që e keni gjetur. Një njeri i njohur, ai quhet i famshëm. Po një njeri që është punëtor, si quhet? Punëtor. Vazhdojmë. Kunj. Kunj. Atëherë njëra nga vajzat dukej si kunj. Çfarë kuptimi ka? Shkopi hollë me majë të olluar apo copë druri në formë katrore? Copë druri apo një shkopi hollë? Kunj? Është varianti i parë. Ky variant është i rregullt fëmijë. Pra, kunj do të thotë një shkopi hollë me majë, shkop druri me majë të hollë. Vazhdoj. Cen. Cila nga këto dy variante mendoni ju se i përshtatet kësaj fjale? Mungesë ose e metë? Nuk ishte asnjë cen. Për shoqen e katër flitej në tregim që s'kishte asnjë cen. Mendoj që jeni me një mendim me mua, pra nuk ishte asnjë të metë. Cen do të thotë e metë. Vazhdoj me një tjetër rubrik. Lexoj dhe kuptoj. Është një nga rubrikat që ju e hasni shpesh tek tregimet tuaja. Për të analizuar se për çfarë flitet tek tregimet në libra. E shikojmë së bashku. Miqësia e vajzave filloi që në klasën e parë.
çfarë do tregu gjatë tregimit? Kjo tregohej që kjo miqësi e këtyre katër shoqeve filloi në klasën e parë? Kur filloi ajo? Është e vërtet apo e gabuar? E gabuar. Kur filloi miqësia e vajzave? E kujtojmë së bashku? Ajo ka filluar që në kopësht. Kur njëra sëmurej, si kur ja unë gjitë te sëmureshin dhe të tjerat. Filloi me Livian. Mirë, kjo është e gabuar sepse miqësia e tyre filloi që në kopësht. Shikojmë të dytën. Ato sëmureshin nga Bajamit që kur ishin në kopësht. E vërtet apo i gabuar? E vërtet, sepse sa po e thamë fëmi. Pra, ato sëmureshin që kur ishin në kopësht. Ja dhe shënja që na i vërteton këtë shprehje. Mirë, tjetër. Në klasën e tretë, tri prej tyre u operuan nga Bajamet. E vërtet? Po, bashdojmë me shprehjen tjetër. Të gjithë i të rrisnin katërshja e Bajameve. E vërtet është kjo? Mëse e vërtet, këto vajzat kishin emër ndryshe të veçantë si grup nga shoqet e tjera dhe quheshin katërshja e Bajameve. Ja dhe shënja që shprehja është e vërtet. Vazhdojmë me të tjera rubrikat të tekstit. Reflektoj. Dolëm të rubrika reflektoj. Zgjidh dy prej vajzave dhe gjej të përbashkëtat dhe ndryshimet e tyre. Po zgjidhim dy vajza. Cilat janë ato? Lexojmë së bashku. Vajzat janë Livia dhe Eliza. Të përbashkëtat e këtyre vajzave, cilat janë? Lexojmë. Janë shoqe në të njëjtën klasë. Janë moshatare dhe sëmuren në të njëjtën kohë. Kjo është një e veçante që të këto katër vajza ndodh në përgjithësi. Pra ja këto tre cilësi janë të përbashkët që i lidh këto vajza. Po të veçantat e secilës prej tyre, i shohim fëmijë. Livia, lexojmë për Livia. Çfarë dallim ka Livia nga shoqja e saj? Livia është e hollë, e vogël në trup, me syze, me flokë bjond shumë të shkurtër dhe me aparat për dhëmbët. Këto janë disa tipare, disa cilësi që e dallojnë Livian nga tre shoqet e tjera. Mirë, po shoqja tjetër, çfarë të veçantë ka? Pikërisht Eliza. Eliza është shtatlart me bishtalec të gjatit të zi. Merret me sport, është e ndrojtur dhe preket shpejt, është e ndjeshme, preket shpejt. Ja pra, këto janë tiparet e veçanta të Elizës. Atëre, çfarë përmendëm ne këtu fëmi? Zgjodhëm dy prej vajzave dhe pamë cilësitë e përbashkëta të tyre dhe cilësitë e veçanta, pra që i dallojnë ato nga njëra tjetra. Të përbashkëta ishin këto. Ato janë moshatare, janë vajza dhe ajo që i bashkon më shumë është sepse ato sëmuren në të njëjtën kohë dhe pikërisht më shumë nga Bajamet. Mirë, vazhdojmë fëmi. Rubrika detyrë shtëpie. Jemi në fund të mësimit. Çfarë do doja që ju të bëni detyrë shtëpie? Cilën prej vajzave do të doje ti të kishe shoqe? Atëre, duke e rilexuar tregimin, duke e parë me kujdes, edhe një herë vetë, ju me atë mendimin tuaj, zgjidhni se cila prej tyre ju përshtatet, cilën prej tyre ju do doni të kishit shoqe. Shkruaje një fletore, thuani, shprehuni, pse ju zgjodhët atë, pse ju pëlqen më shumë pikërisht ajo vajzë që ju të kini shoqe, dhe lexojini atë para klasës. Erdhëm në fund të mësimit. Duke ju falenderuar që ju kisha pjesë, miru pafshim fëmijë.